filozofi i madh grek Aristoteli, i cili ka lindur në vitin 384 para erës së re, ishte një mendimtar dhe shkencëtar i shquar i antikitetit, konsiderohet gjeniu më i madh intelektual i botës antike. Aristoteli lindi në Stragira të Trakisë Ilire, e cila ndodhet sot në Greqi. Në moshën 17 vjeçare, Aristoteli shkon në Athinë në Akademinë e Platonit, ku qëndron plot 20 vjet me radhë. Në veprën e tij De Mirabilibus Auscultandinibus, mbi mrekullitë e dëgjuara, Aristoteli flet për pasuritë e mëdha në arë që gjendet në tokat e fiseve pelazge ilire të pajonve. Ndërkohë, sipas tij, në Apollonia i ka mbetur i mahnitur nga curilat me ujë që shpërthejnë. Aristoteli citon banorët sa i takon një vendi ku një zjarë që ndron i ndezur vazhdimisht përmes një hapësire rreth 10 metra katror. Këndej, thot ai, del një erë shufuri, përreth rritet një barë shumë i lartë dhe qeshtme çuditshme, jo larg ka drurë të mdhenë. Aristoteli i identifikon ishujt e bregdetit Dalmatin si vendet ku nxirret çelibari, fillimisht në formë dylli e që me pas forcohej e behej sigur. Këmblidhej nga banorët dhe dërgohej në shtetin e Hellades. Si pas Aristotelit, thuhet se te kiliret, gjeja gjallë, pjell dy herë në vit, dhe me shumë ben binjak, mandej me shumë 3 ose 4 keca, disa dhe 5 e me tepër, duke garantuar edhe sasi të konsiderush me qumshti. Filozofi vion duke përmendur qetë e egra, të pajonis, që janë me të mdhen nga të gjitha to që gjenden në popullësit e tjera. Po ashtu si pas ti, edhe pulat nuk ben një vezë si në vendet për rreth, por 2 ose 3 herë në ditë. Një nga pasurit më të mdhaja, tradita e fisev ilire, është edhe vera e mjaltit, e cila ka një vend të veçantë në mitologjinë e historinë greke, romake e egjiptiane. Shpesh, historianet, studiosit, arkeologët nga vendet të ndryshmet botës, edhe në periudha po ashtë të ndryshme, janë përballën e përpjekje për ta lidhur këtë tradit me popujt e tyre. Por me gjithatë, Aristoteli verën e mjaltit e konsideron një mrekullit e fisit pelazg ilir të Taulandve. Ja si i përshkruan ai këtë pjesë në veprën e tij. Ilirët e quajtur Tauland bën një virë nga mjalti. Pastaj i shtrydhin hojet mjaltit, i hedhin ujë dhe zinë në kazan, derisa ta të mbetet gjysma. Këtë hedhin në një enë pri balte dhe e lenë derisa të mbetet gjysma tjetër. Pastaj, lengun e hedhin në një enë pri druri. Këtu thonë se e lenë të fermentohet për një kohë të gjatë dhe betë si verë embel dhe e fort. Kurse, tani thonë se ajo po betë në disa vendet e Hellandës dhe tilë që nuk dryshon as pak prej verës së vjetër, aq sa është e pamundur për kërkusit ta dallonin. Elementet e dhëna nga Aristoteli janë të qarta e janë forcuar edhe nga autorët e tjerë si Plini e Straboni. Pra, nëse vera e mjaltit ishte kaq e përhapur, siç kanë pretenduar, pretendojnë shumë historianë huaj, pse Aristoteli e përmend shprehmisht atë ilire dhe jo për shembull atë romake, kelte e shumë qytetrimet e tjera. Si pas ti, edhe për banorët e Hellades, e kanë marrë me pas këtë tradit. Nxënësi i shquar i Platonit, i njohur për veprimtarinë e tij gjashkëndësore, historike, letrare, politike, nuk nxitohej në atë që është shkruante, çka do të thotë se bazat e tij ishin të forta në lidhje me këtë çështje. A është kjo esenca po pija e ëmbël me veti kuruese, të cilat mjalti njihen shkencëtarisht që përdoren nga zotat të Olimpit e të lashtë. Homeri shkruan shpesh për gostin e perëndive të Olimpit ku pijej Ambrosiana. Nëse i referohemi Aristotelit, a mos ndoshta zotat pinin në fakt verën e mjaltit pelazge ilire që vetëm më pas u prodhua në zonat e Hellades. Faktet janë kokforta
e ato vinë përmes vetë këtyre autorëve antik. Në Iliri, Aristotelit i ka lënë mbresallën e kafshën njohur me emrin Bonasi, të cilin ai thotë se pajonet e quajnë Monap. Ai e përshkruante të madhe sa një dem, por edhe me të rend. Nuk është një kafshë gjatë, por lëkura saj kur rripet mund të mbulojë një shtresë ku të ulen 7 vet. Në form i përngjan demit, por ka një krif si të kalit, që arrin deri te shpatullat. Zeri tyre është si i kaut, ndërsa bërët i kanë të përkullur e të pjekosur, të përshtatshme për mbrojtje, të gjatë një plëmb apo diçka me shumë. Një tuf flokësh është vendosur në mënyrë të tillë midis dy syve, sa kafsha duket më mirë anash. Këmbët i ka të ashpra dhe thundra të qara. Mishi i tij është një ushqim i preferuar dhe shumë i mirë për banorët e këtij vendi. Aristoteli nuk mund të mos i kushtonte një vend veçantë edhe qenve molos, të cilët sipas tij u akalojnë të tjerëve si supremacia, ashtu edhe si guximi në përplasje me kafshët e egra. Këtë racë mbante edhe Aleksandri i Madh, duke quajtur Peritas. Shumë autorë antikë si Eliani, Athenau, Stefani Bizantini, apo më të vonë shumë si britaniket De La Bere Blain, Thomas Brown e tjerë, e lidhnin këtë racë me pelazgët i lirë dhe i lirin. Permoloset kanë shkruar edhe mjaft autorë të tjerë si shkrimtari romak Plini i Vjetër, apo filozofi dhe historiani grek Plutarku. Nga kjo racë, me pas, si pas ekspertve kanë lindur shumë llojet e tjera, duke u kryzuar që në kohët më të lashta, duke qenë se si pas dhenave, qenet molos janë përdorë në betejet e mbërtrisë e Asiris, Kelteve e deri Atiles mbrejtit ma të hunve. Shpesh, jo pa qëllim, tentohet të ngatrohen dy raca autentike shqiptare, qeni Sharrit dhe qeni Molos. Aristoteli me tej në veprën mbi historinë e kafshëve shkruan se lopët e epirit janë të mëdhaja, aq sa mielsi duhet të qëndroj thuajse në këmb, duke u krysur vetëm pak. Me të mirat janë ato që quhen pirike, të cilat e kanë emrin nga mbreti Piro. Sigurisht, Aristoteli që lindi në vitin 384 para erës sonë, në qytetin Stagirat e Iliris, ka lënë pas edhe shumë të dhënat e tjera, mjaft interesante, ndërsa këto ishin vetëm disa për tyre, që japin një lloj imazhi deri diku të panjohur të Iliris dhe pasurive të mëdhaja.